Zgjerimi i rrugës me katërkursi që lidh Skënderën me Drenasin nisi në vitin 2014, po nuk ka përfunduar akoma. Ministria e Infrastrukturës vazhdimisht ka deklaruar se kjo rrugë ka mbetur në gjysmë si shkak i shpronësimit. Problemi më i madh, cilin jemi ballafaquar që del jashta sferës ministrisë, vë kemi kërku ndihmë nga vetë qeveria, ka të bëjë me procesin e shpronësimit. Që rruga Drenas-Skënderaj ka jashtëzakonisht shumë parcelat të pashpronsume. Por, banorët e fshatit Polac, fshat kynet të cilin kanë betur afro 600 metra të papërfunduara, thonë se shpronsimi asnjëherë nuk ka qenë pengesë. So i përket pengesës në rrugë, që se thëtë ministria në ka pengu dikosh, na nuk jina për mi pengu, na jina për mu shtru qëtu, me përfundu asfalti, me përfundu tretori, neve në interesën jita qytetarit. Mu si prën qytet që mi merë, edhe pe atë jit, mu më interesën qytetari. Rrezikimus me pas, asë mi janë shkru. Për mu vjen e shtrën. Kurse Isuf Hoti, përfaqësuesi fshatit, tha se rruga paraqet problem për banorët, derisa shtoi se edhe numri i aksidenteve është rritur në këtë pjesë. Biznisët edhe kjo rrugë na ka shkaktuar domethënë me fatale që janë myte edhe xhinja këtu, edhe kemi 27 aksidente në këtë rrugë që kanë ndodhur. Këtu e kemi pas probleme edhe me nxënësat të shkollës, prind kanë pas ankesa si kryetari fshatit për këtë rrugë që të bëhen trotuare se po rrezikohet jeta e nxënësave këtu. Mos përfundimi kësaj rruge i ka sjell dëm në biznesin e tij edhe mu i Kocës, pronari një autosalloni. Kina pengisa shumë të mëdhoja, me qenë se jina shumë biznesi këtu, edhe ka shumë fshatarë, si dhëtë me shku diri në mërinë me i bo 3-4 km, për me shku me këthy të shpija për shambull, janë 200 e ma shumë shpiji, si dhëtë me shku diri në mërinë, me i kalu kilometra 2 deri në 3 kilometra, për edhe neve si biznes, se neve në ndodhë 10-20 herë në ditje për shambull, me shku diri në mërinë me u këthuj se kena me shku në Skënderaj, për që të shkak në pengën shumë edhe kemë nevuj për një rrethrotullim ma ofer. Ndërkash nga komuna Skënderajt kanë deklaruar se problemet me shpronësim janë zgjidhur. Kryetari Bekim Jashari ka arritur marrëveshje me pronarët e pronave për të vazhduar ndërtimin e rrugës, mirëpo Ministria e Infrastrukturës edhe përkundër kërkesave të njëpasnjëshme dhe takimeve të shumta që janë zhvilluar, edhe tani në mandatin e qeverisë Kurti nuk ka filluar me punime për vazhdimin e ndërtimit të rrugës. Rruga Skënderaj-Drenas ka mbetur e papërfunduar në 7 lokacione, duke filluar nga fshati Marin e deri në fshatin Klinë e Epërme.